që nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Fillimisht urime vitin e ri, streqna nova godina. Sot është dita e pare vitit 2024, por njëkosisht është edhe dita e pare udhëtimit pa viza. Por do të keni mundësi në shtetet e zonës Schengen të vizitoni familjarët tuaj, të çmalleni, jo vetëm vizita private, por do të kemi mundësi bizneset e Kosovës të zgjerojnë fushën e tyre të aktivitetit, të sjellin investime më të mira dhe më të qëndrueshme në Kosovë. Studentët dhe të rinë do të kemi mundësi jo vetëm të eksplorojnë mundësi të reja për studime dhe për kualifikim, por edhe të shijojnë natyrën, artin, kulturën, sportin dhe të tjerat. Pra, në një ditë si e sotmja, më takon të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar në liberalizimin e vizave dhe të mos... Kalofshi bukur nesër në Muzeun e Historisë Natyrës në Vjetë. Po e shfrytëzoj këtë rast për të rikujtuar se liberalizimi vizave është për vizita afat shkurtëra e tek të afërmit. Mund të vizitoni edhe të udhëtoni në Evropë, por mos qëndroni më shumë se 90 ditë për brenda 180 ditëve, sepse, si që dini, lirit kanë regula. Andaj, le të udhëtojmë lirshëm, por duke respektuar regullat. Ju uroj të gjithve fyturim të këndshëm dhe rrugë të mbarë. Të fala familjeve dhe miqve tuaj nga unë, urime e gëzuar 2024.